Atëherë, zotri Sali, vendimi i Ministrisë së Shëndetësisë në Kosovë për të ndaluar hirin e shtatasve nga jashtë që nuk kanë marrë 3 doza të vaksinës, kanë zgjitur reagime të shumta në Maqedoni dhe jo vetëm. A vazhdoni të komunikoni me kolegët tuaj në Prishtinë dhe a mund të pritet anulimi i këtij vendimi së shpejti? Ne si Ministrat të Shëndetësisë jemi në komunikim me Dr. Rifat Latifi, Ministri i Shëndetësisë i Republikës së Kosovës. Natyrisht edhe ata, edhe ne, në bazë ditore, ndjekim edhe situatën epidemiologike që është në vend. Dhe shpesh herë vendimet miren në bazë të numrave dhe raporteve të cilët i marim të dy palët nga Instituti i Shëndetit Publik. Është për të përshëndet dhe për të respektu vendimi i tyre, por vetëm dua ta cek se unë kam alarmuar në nevojën e komunikimit të përditshëm të banorëve të vendit tonë, si nevojë e plotësimit të kërkesave të tyre që janë kërkesa familjare, biznesore dhe veprime tjera të cilët në bazat ditore i bëjnë. Dhe kjo ndjeshëm e ka rënduar dhe do të rëndon ekonominë edhe të Kosovës edhe të vendit tonë. Kjo ka qenë mënyra ose arsyeja kryesore e komunikimit tim me kolegun Latifi. Gjithashtu, jemi në kontakt të vazhdueshëm, i shohim numrat se si zhvillohen atje dhe si zhvillohen, si i kemi ne këtu. Dua vetëm të paralajmëroj se nuk jemi shumë mirë tash këtë javë, për arsye se edhe liria e tepërt e popullatës, pa ndërmarrë ndonjë masë restriktive, që të ne nuk po ndodhë për shkak tolerancës që e kemi ende deri në një nivel të caktuar, kjo liri neve po na shkakton rritje të numrit të infektuarve dhe për fat të keq zvoglimi i tepruar i interesit për vaksinim. Në këtë drejtim tani jemi duke marrë masa ose duke krijuar një strategji të re për stimulim të opinionit për të dhënë përgjigje pozitive për vaksinim ose imunizim të përgjithshëm. Si vlerësoni këtë vendim të Kosovës, a ka efekt në uljen e numrit të infektuarve në Kosovë? Shiveni, numrat epidemiologjik nuk rezultojnë brenda 2-3 ditësh. Një mas të cilin ju e merrni sot, refleksioni asaj mund vije pas 2-3 javësh. Kështu që edhe marrja e masës që është bën në Kosovë, i ka arsyet shkencore, pse duhet të merren ato masa. Natyrisht edhe te ne, nëse rritja është e atij niveli, edhe ne do të kemi masat të ngjajshme dhe e shfrytëzoj këtë rast dhe ju falenderoj juve që ne jepni hapësirën që të bëjmë edhe apele deri te opinioni se nëse kështu vazhdojmë do të kemi masa restriktive edhe te ne. Prandaj edhe respektimi i sugjerimeve të Organizatës Botërore të Shëndetësisë për higjienën personale, për distancën dhe për maskën e cila është që nga ditët e para të pandemisë, kisha ftuar, kisha apeluar që të respektohen maksimalisht dhe arsyet për shkuare në një vend ku ka më shumë njerëz në hapësirë të mbyllur, si që janë restorane, kafeteri, objekte tjera ose molle, qendra tregtare, le të jenë vetëm me arsyet të patjetërsueshme, por jo edhe që është pjesë e aktiviteteve tona ditore. Nëse Prishtina nuk tërhiqet nga ky vendim, a mund të pritet masa reciproke nga Maqedonia e Veriut për Kosovën? Shiveni, nuk dua kjo situatë, ky vendim i palës kosovare të shihet në prizmin politik. Nuk është çështje politike, a marrim ne masa restriktive ose reciprocitet ndaj një shteti fqinj. Vendimet sillen në bazë të numrave epidemiologjike që janë në vend. Dhe në bazë të këtyre numrave është shkencë epidemiologjia e cila merret me parandalimin ose kontrollin e përhapjes së një infeksioni, në këtë rast të përhapjes së pandemisë në të cilën po jetojmë ne në 2 vitet e fundit. Andaj nuk dua kjo të shihet në prizmin politik. Çdo ditë raportohet për qindra të infektuar me koronavirus. Si është gjendja me pandeminë dhe kur pritet të pië numri të infektuar? Në bazë të analizave që i marrë në bazë ditore për Institutit për Shëndet Publik, dua të them se në periudën e 10 ditëshin e fundit, numri është duke u rritur, por në mënyrë të butë
rritet, që i bie se përqindja e shtimit të numrit të infektuarve është çdo ditë 5-7-8% ka rritje, dhe kjo nuk ka ndërprerje në këto ditë. Do të thonë, asnjë ditë nuk kemi qenë në stabilizim ose rënje të numrit. Andaj e bëdhe edhe këtë apel që të kemi kujdes mos të detyrohemi si institucionet të marim masa restriktive ndaj banorve tanë, duke i pas parasysh edhe nevojat elementare të çdo banorit që të ketë ekonomi të shëndosh, të mund të plotësojnë nevojat e tyre ditore obligative të cilat i kanë. Në këtë drejtim, për hir të funksionimit normal ditor të popullatës, ne e kemi zvogluar edhe ditët e izolimit, e dini me vendimin e fundit të komisionit për smundin gjitse. Ne kemi shkurtuar periudhën e izolimit nga 10 në 7 ditë, për arsye se kemi vlerësuar se gjendja është atill që na lejon të bëjmë kësë hapi, por nëse mërënda kohës në rezultojnë numra tjerë dhe gjendje tjetër, me siguri se ne jemi të hapur dhe jemi në gatishmëri për të ndryshuar edhe ato vendimet të cilët i kemi marrë. Në suazat të kësaj është edhe vendimet të cilat mund t'i sjellim edhe për fillimin e gjysëm vjetorit të dytë shkollor, për hapjen e fakulteteve e kështu me radhë. Atëre, zotri Sali, si pas të dhënave që përsedon e ju, të riku kam mbritur procesi i vaksinimit në Maqedoni? Tani, mënyra e parë për parandalim të një pandemie janë masat e sugjeruara nga Organizata Botërore e Shëndetësisë për mbajtje të maskës, higjienës dhe distancës sociale. Kur kjo nuk respektohet në nivel të duhur nga masa e popullatës në mënyrë më të gjerë, atëherë vim deri te nevoja e imunizimit masiv të popullatës. Përse i përket temës e imunizimit të ne, niveli është jo i knatëshëm, duke pasur parasysh krahasime që i bëjmë me shtetet tjera. Tani për tani, numri i përgjithshëm i vaksinimit të ne është dikundër rreth 21%, që është numër shumë i vogël duke pasur parasysh nivelin e imunizimit që është bërë në shtetet të cilat ne i marrim si shtete referente, dhe shpesher opinionit din të bën krahasime me vendimet e tyre liberale kundrejt pandemisë, si izolim 5 ditor, ose liri nga mbajtja e maskës, ose funksionimi normal të molleve dhe hapsirave ku bëhet grumullimi i popullatës, atje flasim për imunizim total mbi 75%, bile shtete mbi 85%. Kështu që ata shtete kanë arritur imunizimin maksimal dhe masat veç ma hiqen nga funksionimi, kurse të ne me 21% nuk mund të flasim për ato masa, për lirim të masave restriktive, dhe në këtë drejtim kisha shfrytzuar këtë hapsir, këtë mundësi, që të përgjigjemi pozitivisht thirjes për imunizim, dhe sa më shpejt imunizohemi, aq më shpejt edhe lirohemi. Kjo është një rregull e artë, ta them, për ta arritur fundin e pandemisë. Natyrisht, viruset do të ekzistojnë, janë mes nesh, në mjediset ku funksionem dhe jetojmë, por ne si organizma nuk jemi të gatshëm të përballemi me këtë lloj virusi, dhe duhet pa tjetër të merremi me masat të tjera të cilat në mbrojnë nga këto viruse, dhe kjo është imunizimi masiv të cilin brenda një viti është duke zhvilluar me kujdes dhe përkushtueshmëri edhe Ministria Shëndetësisë. Këtu duhet të cek se mërënda javës do të kemi një aksion sensibilizus për opinionin, ku disa student të fakultetit të mjekësis, stomatologjis dhe farmacis do të pranojnë të imunizohen. Në këtë kontekst duhet të shtoj se të dhanat tona që vinë nga Instituti i Shëndetit Publik thuan se numri më i madh i të infektuarve janë moshat të cilët janë të afta për punë, që i bie mosha prej 35 deri në moshën 50 vjeçare janë të infektuarit
me numra më të mëdhej, për arsye se ata në bazë ditore janë edhe në komunikim të përditshëm me njerëz të ndryshëm dhe ambiente të ndryshme, dhe këta konsiderohen edhe si bartësit më të mëdhej të virusit për momentin. Andaj, kurse, nga ana tjetër, niveli imunizimit të ata është dikun rreth 35%. Më thanë, është një pasqyre shumë e qartë se kush e mbartë dhe si e mbartë virusin, prandaj çdo val mesatarisht zgjatë 8 javë, ne jemi në javën e dytë, duhet të konsiderojmë se edhe 6 javë kemi sipas një normative e cila nuk është e prerë dhe e saktë, por një normative mesatare e cila ndodh çdo val të zgjas 8 javë, ne duhet të jemi të përgatitur për 6 javët e ardhshme. Konsideroni, nëse nuk merret asnjë masë restriktive dhe nuk imunizohemi, kjo periudhë plus 6 javë mund të zgjasë edhe më tepër. Andaj, letë jetë një apel deri te shikuesit tuaj, që sa më shpejt përgjigjemi pozitivisht imunizimit dhe masave restriktive, aq më shkurt e kemi periudhën e infektimit të zgjeruar në opinion.